Po, shumë do me thonë se. Tu është këtë disa... Tu kryesisht janë librat e Albionit, janë libra me dizajn, fatkeqësi shumica e librave të mija janë halon shpejt mamës tem, të prindve të mi, nuk kom rime i pru krejt, kështu që një pi librave që une e kom ledzu në studime, pa. Edhe që është që më ka nimu shumë, është Stanislavskit, për aktrem, an actor prepares, edhe fletë për mënyrën që është duhet me lujt një aktor, që është duhet me përgatit për prova, është shumë interesant. Këtë libër ma ka dhënë shoqja ime Ernesta, që ja di shumë për njerëz, më ka një mund shumë. Tjetër që ka këtu interesant, më ja u ka lëzu për shembull, që kjo është diploma që e ku marrë në Qeki, kër e ku marrë shpërblimi për aktorën matë mirë festivalit. E që kjo është... Shkjo është që ajo Marta 2004 simboli i shpërblimit. Do me thonë ajo diploma ku e kanë spjegu pse ja për qmimi edhe kjo statuja e festivalit. Tani ku po shkojmë? Për kësaj pjesë... Tani për kësaj pjesë mu i me shku që tu, njën kallë gjyqë të orbitrek që e ka bdjarë Ljuani para disa ditve. Po që une nuk jam të e përdorë shumë, hajfë e përdorë ma shumë. Jo, së përkom po, po shpresaj që së shpejti kështu ka me lodhë orbitrekun, po shpresoj. Kjo është dollapi im, nuk do t'a hap, i jam betu vetës që nuk ka me bu publike kur gjo pi robave të mija, se pëm duken shumë intime dhe shumë personale. Qa mu i me tregu në ty, janë disa prej, vështë tam që i ljëcë tërë, disa prej kapuqave të mi për shembull, që po kapuça ndoken po edhe ndoken një farë rekvizite e bukur. Edhe kam shumë pra po them shumë prej sanave të mia si librat, tesha e të ndryshme kanë me në shtëpinë e prindve të mi. Haloni nuk i kam pru krejt sanat këtu se jam nuse e re. Kështu që çamoj me të kallzu, kapuçat i kam dyshysh sti. Një farë specialiteti Albioni shumë shpesh më blen kapuça se e den çitu. Këto e kam blen në Amerikë kur kam qenë mujnë e mjaltit. Këto ma ka pru Albioni prej Ljubljanës. Edhe kjo është një pika pusave të mi shumë të dashur. Këto ma ka pru Albioni prej Parisit edhe kom përdor në një reklam televizive. Kapuça edhe këfuca, që ato jënë dy specialitetet e mija, kështu që mas shumë të ju kushtë e rëndësi, këto e kom blinë shkup, po më ka pëlqy se më ka dok shumë i viteve të 60 anë ashtas, po di. Edhe kjo tjetëri i lesht, tash, ma shumë që po mund është me pa fitori, jam fokusun që tash që janë pak ma të nxit, me mi nxit vesht edhe kokën time të vockël. Rrën shumë para pasqyrës? Jo, absolutisht jo. Kjo është këtu të bazu që këtu është dollapi edhe këtu është pasqyrja me njëherë, dhe me thonë aty nxit rën teshat këtu rapta, në këtu vesht më provohen që shpo rrin. E edhe... normal apo me qip ma dota? Jo, vëlla, normal, bile kjo më do këtë ka njerë që më qetë shumë atrasht si që jam, kështu, naturalisht. Po, dhe, po, gjithë gjysh, po, që ata adha që jetoj, du të me këshyrë, vetën. Po, veli ma i përshtatë që më për pasqyre ka qenë këtu, dhe për një me u përshtatë ke përshka Albioni kënej teshat, una nej teshat me u veshe, me u deshe, para pasqyres me këshyrë, qësh po duke me. Deshat e palume që s'pa e bo? Jo, i kom palume, veç për një me, po më duket, kështu po e the, me shumë sinceritet, po më duket shumë pahishëm me i tregu sanet e trupit para populatës, se janë diçka shumë intime dhe personale. I shojmë, po i shojmë ato që unë kom vendosë me i vesh, jo të gjitha ato që janë aty, se aty ka shumë tesha treja, e dvjetra, e gjithë fare, kështu që ato që i vesh, jo në e ato mujnë mi pa. Ju ka po fe që Albioni e kanë drejtë këto para se mu martu, apo ka diçka këtu të shijes të ndë në këtë regullim? Kjo shpi është maru moti, po në fakt me u detajzu, me u mobilu, me se cilin detaj të mundshëm, ka ndodhë që një vjet e gjysë në shtaj. Kështu intenzivisht me punë të shtëpisë edhe me rregullim të shtëpisë është marrë Albioni gati 2 vjet, ka argju shumë energji, po për mendimin tëm ja ka vlejt barra qiran, se se cili detaj këtu është bërë me shumë shije, me shumë dashni edhe me shumë përkushtim. Kështu që këtu rahatona, nehna edhe televizorin për para. Televizore, sa rëm para televizore, shikon shumë, apo qka të pëlqen ma shumë filma, apo shikon e diska tjetër? Po, filma shikojmë gjithqysh, nuk ka natë që të pak të një film nuk e shojmë bashkë, Albioni gjithmonë për kujdesit për përgjithin e filmave, edhe i merë për shambull filmat ma tri, ose kemi faza kur dojmë me
me këqyr serial, për shembull që është aty e poshtë King of Queens që kemi bler në Amerikë në muajin e mjaltit, kemi bler kështu the whole package, edhe e kemi këqyr, unë e kam këqyr paktën krejt komplet, edhe ka ndodhur brenda ditës që kam këqyr 5-6 epizoda, ndoshta se sa kur kemi hy unë edhe Albiani në dasmën tonë të bukur. Këtu janë mrapa, për shembull janë motrat e Albionit, shihet një farë emocioni dhe një farë gëzimi shumë i madh fytyrat e tyre. Edhe na po dukëm mira, po. Edhe po dukëm shumë bukur. Se gjithë. Faleminderit shumë fitore. Okej, okay, ju kapi marrim fotografi, ti shohim bashk disa prej tyre. Ulem këtu disa prej fotografive fitore se kemi çat shumë fotografi që këto prej tyre as nuk i kemi zhvillu. Po këtu janë disa prej the best of që i kemi zgjedhë na. Qëtoj që kjo është, do me thonë, ndër fotografit e para, kur kemi hy në restoran. Edhe këto tjerat, edhe ftyrat tona që shumë nimi pajon me emocione. Nga më të ndërshme. Ndërshme, po, dikon pak ma happy, dikon pak ma siklet, po, kryesisht mirë. Këto janë veç kur kemi mri në pjesën tonë, kur jemi ullë. Shtu rahat po duket. Po, këtu ratu më kry defileja, u ullëm. Këto janë dy fotografi shumë të mira, se janë me prend tonë. Kjo është nana ime, kjo është nana Albionit. Kjo është babi, kjo është babi Albionit. Edhe këta që po eshin i kanë qenë shumë të gëzum. Kjo fotografi që i kom premtu vetës që kom e rritë kismet për i Zotit, me 4 prend. Prend e Albionit edhe prend e mi. Po, fotografi prima të ndryshmeve, kjo është arti, një pi Albionit. Pri, do me thonë që shkomoni me i po edhe vetë, fotografi të loj lojshme, po të gjitha të një ahengut njëjtë të gëzimit. Qëtë që... A do të gjatë shumë kohë që ju ka të bëdë nëna, apo... Kismet, nuk e di. Nuk e di, në momentalisht nuk po menoj se kemi planifiku alo kur gjo. E ka pa disa prita shë theme dhe prata për bëjt. Po, se njerëzit jo mësu këtu të na nuk e di pëse po në farë trendi mu martu veç pëse gruja është 7 zonë, na për një me jemi që gati 8 vjetë bashkë dhe lidhja jo në ka kalunë për fazat ndryshme, jemi njoftu me njën i qeterin, kemi shetit shumë, kemi pas sukseset ndryshme profesionë dhe kemi ardhëri në një moment ku kemi vendos dashnin tonë me kunërzu, me martis, me diçka që për njëve është e shajt. Po, pra. Kështu që kismet, na të dytë jemi rritë, Albioni ka 2 motra një vla, unë i kam 3 motra një vla, në familje relativisht mdha, edhe kemi qef me kriju familjen tonë, me i pas fëmi tonë, po ajo pak është edhe punë e Zotit, edhe punë e dëshire jona, kështu që kismet prej Zotit, në të ardhmen e afrët nështa, do të mund të më shini edhe si nënë. Kjo është doma jon e punës. Ma shumë është doma Albionit, a ka dritë mjaftushme, po. Është dhomë që Albioni ka po kështu bashkë për qefin e vetë, me ngjyra që ati i pëlqejnë, me Andy Warholin e ti të famshëm, me atë karikaturën e ti atje. E ka qitë edhe projektorin kur bën VJ's edhe kur që ku i ka këtu mjetet poshtë miksitat edhe këto. Taulina e madhe e punës, pra po e them, kjo është dhoma e punës në shpinë tonë, po ma shumë është dhoma e punës Albionit për shkak të profesionit edhe të natyrës profesionit ti. Se po, unë muj me ullem për shambull në kompjuter, në internet, në e-mail, me shkombi, në intervist me kry përmes internetit, ose edhe ndonjerë kërë më duhet me umarë kështu shumë seriosisht edhe me tekstin për shambull që jam të e punu. Juka, Albion, faleminderit shumë për mikpritjen, edhe unë edhe kamermani besoj, unë dim shumë mirë, shumë gratë, faleminderit për krejt. Faleminderit edhe për juve që kemi ardhë. Ja? Super. Ditën e mirë, po shkojmë tash. Faleminderit.